Jemi rikthyer këtu pra në ditë pas dite, ashtu siç edhe ju thash pak më parë, kam rritur në studion ton Brisida Trajku, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, drejtore e shtëpisë Muze Kadare. Ditën e premte patëm kënaqësinë të kujtonim një përvjetor të rëndësishëm. 36 vjetorin e Ismail Kadares. Dhe është në fakt lexojnë apo nuk lexojnë shqiptarët, të gjithë krenohen kur përmendin emrin e Kadares dhe padyshim data 28 janar betet si një fest në kalendarin e shqiptarve të cilët duan të tregojnë që kanë një emër si Kadareja, me të cilin kudo në botë, nëse ti flet apo pyet për letërsinë, me siguri e kanë parë, lexuar ose dëgjuar një libër të tij. Dhe 86 vjetori nuk është fiks një vit jubilar apo tipik, 85 apo, por megjithatë çdo vit i ditëlindjes së tij është një fest, sepse në fund të ditës ai ende krijon, ai ende është prezent dhe mund të ndërtohet. Apo jo. Pikërisht. Kjo është tema jote, Klaj. Po më ta mora se do. Më falni, nuk e di për ju gjithë që na ndoqët në këto momente, mua më kam mbritur në tavolin kjo tufa me lule, ne kemi një kënaqësi të madhe, me thënë të drejtën, që të kemi një njeri shumë të talentuar i cili na mundëson lulet pa asnjë të gjitha pages, naturale. Po, të gjitha naturale, me gjithë më naturale, sepse ne mundohemi të jemi sa më afër dhe sa më të dashur me natyrën. E Art Flowers na mbështet gjithmonë dhe ja ku na ka sjell këtë, që është kaq e bukur dhe plot aromë. Për gjithë ju që po na ndiqni dhe më falni për këtë ndërprerje, sepse nuk di si ta falenderoj një njerëz i cili gjithmonë na sjell diçka dhe nuk na kërkon asgjë mbrapsht në fakt. Asgjë. Kështu që ishte një mënyrë për të falenderuar E Art Flowers. Dhe kthehemi brisi lule, erdhën për Kadare. Erdhën shumë lule. Faktikisht erdhën lule sikur të ishte Kadare aty, domethënë. Asaj bukur. Dhe... Sa ajo është një farë mënyrë një pjesë e jetës Kadares. Po, është shtëpia ku ai ka jetuar deri në vitet ku ka punuar deri po deri 89-ën. Gjithsesi ne kemi bërë një insert të cilin na njeh më mirë dhe me këtë shtëpi muze, sepse jo të gjithë e kanë dëgjuar, të gjithë e njohin. Dhe për të njohur dhe më mirë me këtë dhe çfarë ndodhi konkretisht nga 28 dhe më pas kthehemi në studio. Pa, të shoj. Jemi në një ritëm frenetik përgjithsisht dhe shpeshherë ja rrojmë vlerat e vërteta, vlera që ke Kadareja besoj të gjithë i kuptojmë se çfarë vlerash ka. Si lindi ideja një organizimi të tillë? Tani ishte një iniciativ që unë nuk mund të lija pa e bërë, përvërsisht kushteve pandemike në cilat në ndodhemi, distancimit social, ditëlindja e ti nuk mund të kaloj pa u dëgjuar, pa një kremtim, pa një celebrim të vogël, dhe ishte minimumi i ati muzeu që mund të bënte. Edhe kështu, mes miqsh, ishte një celebrim i vogël me muzikë, interpretime, miqë. Unë isha një ndër personat që ti më ftove në fakt dhe të kërkoj shumë dje sepse këto transmitimet live edhe na e bëjnë pak të pamundur të shkojmë në çdo organizim dhe kuptova që pjesëmarrësit nuk është se kishin të themi një qëllim në vetvete, por kryesisht miq të artit, të kulturës, të Kadares. Të... Ishin miq të Kadares, dashamirës. Në dashur pa dashur, ne gjithë jemi miq dashamirës të Kadares, sepse pra që kosa neve kemi, në jetoj me letërsinë e ti, jemi pjesë e tia, do s'do dhe ai vetë. Ata të tuarit ishin pjesë e botës së kulturës, së letërsisë, së artit. Kinematografia, sepse Kadare faktikisht një pjesë e librave të Kadares janë bërë edhe filma. Kemi Generali në Shtrisë së Vdekur, Radiostacioni, Ball për Ball. Do të thënë, që dashur pa dashur, ata të cilët kanë qenë regjizorë apo skenarist. Piro Milkani ishte një ftuar, një ftuar special i cili foli një fjalim shumë të bukur mbi njohjen e tij me Kadaren dhe punën e tij me të, sepse ata kanë të studiuar në Moskë, kanë të tregojnë pjesë nga vitet. Pra, ka treguar dhe gjëra që... Që duhet të ishit aty. Që të kuptoni dhe të shihnim të gjitha. Si u zhvillua, sepse pam që kishte edhe një piano, kishte dhe u recitua. Dojnim që ajo ditë
mos ishte një ditë që të na fuste në mendime, apo të flisnin për vështirësinë e letërsisë në diktaturë, apo diskutimet të tjela. Donin të ishte një ditë celebruse. Në formë mini piano të thjesht, me disa interpretime nga vargjet e Katares, me një instalacion super të bukur, me gjithë vargjet e ti në përshpi. Pra, ato letra që ishin varë, gjithë vargjet e Katares, dhe të gjithë kishin mundësi të zgjidhin një vargë, apo një tullumbacë, dhe ta merin me vete. Kështu që në një farë mënyre, pra, se kur zgjodhja të pjesës dhe në vetë të preferuar të... Sa të bukur e ka letërsinë Katares, sa të postulate tjetës tonë dashurisë, apo ku di unë i kemi gjetur në vargjet dhe në romanet e ti. Por, çfarë përfaqëson në vetvete muzeu Katares? Të paktën në këto kohë, sepse ka qenë pjesë edhe i debateve të shumta, por ne duhet në fund të ditës të kuptojmë çfarë i mundson ai publikut. Muzeu Katares, para së gjithash, ndodhet në një nga godinat më të famshme edhe më të bukura të Tiranës që ruhen dhe sot, që është ka vlerë arkitekturore, që është një nga godinat e Max Velos. Që ka qenë nga mollët e sherrit të debatit të famshëm. Edhe ndodhet në zonën më të bukur të Tiranës atyre viteve 68, 75, që kjo e zona e Broadway, Bulevardi Broadway, ku gjithë dilshin, si që është bloku sot. Për flasë për pozicionin geografik, vetë aty ka jetuar shkrimtari Ismail Katares dhe ka kaluar një pjesë të mirë të jetës së tij, ku ka shkruar edhe një pjesë të veprave më të njohura që njihen botërisht. Vetë muzeu mundson guida për këdo vizitor, ka ambientet e bibliotekës, sepse ai na ka lënë një bibliotekë shumë të pasur. Ka lënë një pjesë të fundit vetë, pra. Kemi shumë ndërshkrime të Katares, janë ndërshkime originale, po. Që ku ne herë pas, sepse un kam qenë atë shtëpi për të bërë një intervistë përpara se ajo të kthehej muze dhe ajo përpara se ajo të ishte shtëpia e dikujt tjetër përveç Katares. Kam qenë tek shtëpia e fakt tek jeta. Për fat. Edhe tek e drejtoroi që është në të njëjtin pallat. Po pse ajo quhet pallati shkrimtarëve? Po bëhet muze. Okej, dhe është ndërtim sipër. Dhe aty kanë bërë një interes. Ti përmendë pak dhe pjesën e diktaturës. Pak a shumë në kjo shtëpi në farë mënyre ose ky muze tregon dhe për periudhën apo jo? Jo, absolutisht jo. Në përveç se jo, përveç pjesës së viteve ku Ismail Katares që i përkasin viteve të diktaturës, muzeu prek anën sociale. Kemi një dhomë që quhet dhoma e filmit, ku ne japim imazhe të Tiranës atyre viteve, se si jetonin njerëzit, se si argëtoheshin njerëzit, si ishte stili jetesës, duke kapur anën sociale, as pak politike. Po vetë Katares, ja, fat për para që ne do organizojmë diçka të tillë, apo e u organizua dhe më pas ja bët fakt? Pjesën me Katares faktikisht kam një komunikim të herpasershëm edhe dëshira me madhe ishin që ata të ishin pjesë e festës dihet, por prej pandemis dhe moshës shkrimtarit, më thënë nuk mund të rezikonin që të ishin aty në një grumbullim të tjilë. Ata ishin në djeni, për masat e organizimit, apo cilësin e organizimit, apo telefonatën surpriz, nuk ishin në djeni. Pra i Katareja, dhe më thënë, sa i nuk i pëlqenë surprizat, unë e njo, dhe i është në atyri që vetëm surprizat nuk i pëlqenë. Prandaj e pyetë, thashë, e kështë thënë për para? Jo, dhe duke dashur zënë, se Katareja shifet si një rift tot dhe që i ruan emocionet, por më beso, ajo telefonat ishte me shumë emocion, neve kënduam gjithë për të dhe ishte dhe në... Fjalët e ti me zi dilshin edhe dëgjonte edhe pjesën e muzikës dhe nuk donte ta mbyllte. Dhe ishte shumë moment shumë i bukur që të gjithë do e mbajnë mend. Po Helena, është padyshim një pjesë shumë e rëndësishme e jetës ti që ka jetuar dhe ajo aty në atë shtëpi. Ka dhe për të dëshkrime aty? Helena është, është si thua, thon për burrat që janë shtylla. Unë do thoja që është Helena shtylla. Pas një burri të suksesshëm patjetër është një grua shumë e duruar dhe suksesshme. Helena para është një shkrimtare. Para së cilës, po, para së cilës, para së gjithash Helena është një shkrimtare, shumë e mirë, përkthyese, redaktore. Shumica të veprave të Katares Helena i ka shkruar dhe i ka redaktuar. Pra Helena nuk ndodhet vetëm si bashkëshortja e shkrimtarit, por ndodhet edhe në çdo vepër të tij. Helena vet ka qenë një nga romancierët e para femra që njihen në Shqipëri me një grua në Tiranë, dhe ku flet apo ka bërë dhe romane ku flet
flet mbi jetën bashkëshortore të grave, pra një feministe ndër feministet e para. Por nuk mund të lëm edhe pjesën e shtëpisë që kur hyn, dallohet fryma një gruaje që nga pjesa estetike. Më thënë, dallohet që këtu ka qenë një grua... Një grua me shumë finesse, me shumë sqim, në të tërë... Një gjithë shka që e rrethon Elena Kadaren. Në fakt, Elena, të është shumë pyetja, sa e nruajtur nga këto këndet tipike të shtëpisë ashtu siç kanë qenë? Kush ka qenë këndi më i parapëlqyer, më i preferuar më? Dhe duke mbetur tek botimet dhe tek ato që Kadare ka shkruar dhe vitet e fundit, a janë ato dhe këto botime që nuk i përkasin në asaj shtëpie, pra të gjitha pjesë, a funksionon edhe si një bibliotekë apo është thjesht një muze? Pra mundet njerëzit të vinë dhe të të rinë, të lexojnë, të kenë në dorë dhe botimet e fundit. E sollët shumë mirë. Okej, okay. E sollët shumë bukur, sepse ishte fikse ajo që do të shpreha. Faktikisht, janë ruajtur biblioteka e Kadares, është një bibliotekë shumë e veçantë. Janë dy biblioteka faktikisht. Është biblioteka e sallonit, është edhe biblioteka private e tij. Aty te biblioteka private thuhen se janë ruajtur librat e ndaluar, librat e verdh. Dhe është një zonë ku Kadare shkruante, ndodhet një oxhak, nuk e di nëse ishte pjesë e insertit, ndodhet një oxhak edhe Elena ai rinte tek oxhaku dhe shkruante me shkrimdore dhe Elena redaktonte. Aty ishin gjithë librat. Kjo është një nga zonat më të preferuara që njerëzit janë dhe kurioz. Në shtëpi ndodhet edhe një fond diskësh, gramafoni, muzika e preferuar e Kadares. A ju besoj që luhet gjatë gjithë kohës? Vinilet. Po, ne, po, ne her pasere... Kam qenë koleksionist. Her pasere, neve, kur bëjmë mbrëmje eventet caktuara, do shta në mungesën gramafonit, por ne vedim se kush ka qenë artistët. Ne në vëndë vendosim në sfond. Kemi dërshkrimet, Për librat e rinj dhe ai vjen ato në dispozicion publikut, pra funksionon kjo shtëpi. Ne kemi edhe një studio, kemi edhe një hapësirë studio, se dhoma shtëpia është ndarë në sallonin e madh, studioja e Kadares, dhoma e Tiranës, kur është Tirana e atyre viteve që janë në pjesë e jetës se si ka qenë Tirana e Kadares në ato vite. Kemi dhomën e ekspozes kur neve një herë në sa, një herë në muaj bëjmë nga një ekspozitë, qoftë dorëshkrimeve, qoftë ndonjë shkrimtar, ne bëmë një ekspozitë shumë bukur për Dante Alighierin. Sepse Kadareja përveç se nuk është përfaqëson vetëm veten, sepse ai është ambasadori i kulturës tonë, edhe patjetër që është një emblem letrare, kështu që ne dashur pa dashur kujtojmë edhe letrar apo shkrimtar apo të tjerë. Ne kemi edhe një studio ku lejojmë gjithë studentët dhe gimnazistët, qoftë për pjesën e studimeve shkollore dhe ne i vëmë në dispozicion libra dorëshkrimet ku ata mund të studiojnë dhe të bëjnë kërkimet e tyre. Neve kemi hapur dhe praktika për student, kush ka dëshirë të bëj praktika në studion. Që të mund të mbroj doktoraturën ose të lumtë veprën e Kadares. Interesant. Jam kurioz, cilët janë ata që vinë më shumë, janë të huajt apo shqiptarët? Shikoj. Sepse është një muzej mirëfillt. Tani, patjetër që shqiptarët janë të shumë, por unë të huajt, më besoni, janë shumë. Dhe ke nga, po, janë pa fund. Ke që nga Balkani, ke Europian, Francezët, në thonë Franca, në thonë djetë që është shumë i dashur Kadareja aty, ke Amerikan, dhe i bëjnë, dhe janë, bëjnë dhe pyetje shumë, në thonë, duke që e njohin shkrimtarin, jo vetëm për mjet veprës, por deri në pjesën e jetës, se si ka qenë periudha diktaturës, në thonë, realisht ka shumë të huaj që janë të interesuar për Kadaren. Duke qenë edhe drejtoresh e kësaj qendre, një pyetje lind natyrshëm, sa mirë e njeh veprën e tij? Pra, sigurisht mund ta kesh lexuar kur ke qenë re, po sa ke qenë detyruar të hysh shumë thellë, kush është e vepra jote e preferuar e tij? Unë vetë, unë vetë jam arkitekta. Kam bërë menaxhim arti dhe jam marrë me evente kulturore. Letërsia është pasioni im. Edhe të mos të dua, Kadaren, nuk kam se si të punoj aty. E njoh veprën e tij dhe e njoh shumë mirë veprën e tij. Një nga librat e mia të preferuara, nga pjesa e rinisë është kronik në gur, por me kalimin e kohës nuk mund të lësh. Pjesa e rinisë, po pse më sa vjeç jeta habite. Kronik në gur. Me sa gjimnazit. Okej. Okej. Pallati i ëndrave është vepra ime e preferuar.
pra, por, ajo që unë dua të bëj më së shumti me muzeun, veprën e Kadares e njohin të gjithë. Unë dua ta shpërndaj atë që tek të vegjlit, tek të rinjt, të jenë më të lidhur, mos tjetë, mos ju vi aq shablon, aq egër, se Kadares dhe i ndruen njerëzit, se i duke si shkrimtari vështirë, shkrimtari e krasojnë me Orwell, pa muke. Unë kam përmbledhjen e gjithë veprave të ti, kam dhe librat veçeveç, po kam marrë dhe përmbledhjen e Onufrit, që është një super botim i jashtë zakonshëm veprën e ti. Dhe që është vërtet një mënyra më e mirë për ta përshfletuar gjithë Kadaren nga fillimi, është interesante shumë. Po, veprimtaritë që pritën tani të ardhshme të flasim. Unë tek ditëlindja, që do na ftosh, që do na ftosh. Jo, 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 që do ftoj, që do më vini, që do më vini. Po që se nuk bie në orën 5, sepse nuk mundemi në 5. Asë në 6, ne jemi... Ok, tani me që do zgjate dita, neve do fillojmë të bëjmë aktivitetet në orën 6. Neve jemi munduar që ta zhvendosim muzeun, jo vetëm për te mureve dhe për të bërë një si një muze guidash, apo për të folur për jetën e Kadares. Neve jemi munduar që duke qënë se Kadareja është vetë emblem letrare, jemi munduar që të jetë edhe si institucion kulture dhe edukimi. Ne kemi hapur klubin e librit Kadare, dhe njërë në dy javë në flasim për një nga veprat e Kadares, ku bëjmë dhe diskutime për të rinjë, por jo vetëm për Kadare, për shkrimtar të rinjë shqiptar, për shkrimtar që ndoshta janë të haruar. Ne si muze kemi marë shumë nisma, kemi bërë durime për konviktet shkollave, ku nuk kanë mundësi për të bler librat, për bibliotekat e qytetit, dhe duke shndëruar këshu, jo vetëm si një muze guidash dhe interesuar është kureshtar është të droshkrimeve të ti, por si një institucion Kadare që aji realisht është. Fantastike. Mirë, pra punë paskëni, kjo është vetëm eventi i parë që gjithmonë sarton me Kadaren, sepse ka ditëlindjen e janarë, dhe paskëni dhe projekte dhe punë në vazhdimësi. Ndërkohë ti vetë me Kadaren si ke mardhonit? Unë të thëja, mësë mjerin. Jo vetëm për efekt ekrani, me thënë të drejtë, në fillim e kisha pak ndroje takimin tim të parë me të. Por... Qëfar lidhje ka i me këtë shpi muze? Pra, është njëri cili është prezent, interesohet, pra ka një lidhje organike, kontaktet vazhdueshme, apo të themi në i mënyrë, ose në i tjetër e ka lëna të gjënë në menaqimin të vojtë? Duhet përmëndi faktin kjo, shpia është bërë muze këto dy vite, dhe këto përkon edhe me dy vite pandemike. Dhe në duhet të shofim edhe situatën sociale, Kadare nuk mund të lëvizi dhe nuk mund të jetë prezent sa që ne bëjmë një event apo një aktivitet. A ishtë ndjeni për gjitha aktivitetet, her pasere unë i marë edhe opinion, ta bëjmë këshu apo ta bëjmë ashtu apo ju pëlqeu. Me Lenën kam kontakte mësë shumëti, por janë kontaktet vazhdueshme. E kuptoj drejtë. Shumë mirë. Kjo është një gjë shumë e mirë, sepse sigurisht të gjithë ata që duan e dinë që vetë... Faleminderit shumë, Brisi, që ishe me ne dhe suksesën punën tuaj. Shumë faleminderit ju që më ftua dhe që isha pjesë e pas ditës suaj. Mirë, do të shkim një hapësirë publicitare dhe do të mbërim në pjesën e tretë dhe të fundit e emisionit të shpresë shikimi i yjeve nga Meri Gjini. Mos u largoni, Doris, do të dëgjosh. Unë Merin e ka marrë në telefon. Atëhere, Brisi do të qëndroj me ne, do të ndjekim horoskopin, por më parë të shkim një hapësirë publicitare dhe rikthehemi pas pak.